Ky është një takim i parë i cili pregatitemi për procesin që është në ditët e afërta lidhur me verifikimin e masës dhe kushteve të masës sigurimit që është arresti në burg. Dhe kuptohet që ne duam dosjen, sepse është e turpshme që mbas kaq kohësh, edhe pse kemi bërë kërkesë, edhe pse jemi drejtuar inspektorit të lartë të drejtësisë që na është mohuar një e drejtë që të na vijë në dispozicion dosja, se pa dosje s'kemi si të ngrejmë dhe pretendime. Natyrisht, i mbrojtur prej meje zoti Agasi pretendon që është jashtë çdo ngarkese juridike, për shkak sepse ai pretendon dhe kjo është një fakt që ai nuk ka prekur financat publike, sepse nuk është dhe nuk ka qenë asnjëherë në funksionet e autoriteteve që menaxhojnë financat publike, nuk ka hyrë as nëpër tendera, nuk ka marrë pjesë, kështu që pavarësisht se s'dua të ashtu median, por media e ka fryrë problemin, e ka zmadhuar dhe e ka vënë këtë në epiqendër të të gjithë kësaj ngarkese dhe procesi të deklaruar nga organi i SPAK-ut. Zoti Haxhia, nëse ai është i pafajshëm normal që pretendon, pse nuk është dorëzuar në autoritete, pasi ka mbi 8 muaj që kërkon? Ah, kjo është pyetje që do të më dhënë një përgjigje. Problemi është sepse këta të fusin në burg, pastaj e di atë historinë që të marrin këtë, presin këmbën, pastaj ta numërojnë, i ke apo s'i ke dy. Kupton apo jo? Dhe kjo është një praktikë e vendosur që në fillim të fusin në burg, pastaj bëjnë hetimet. Ndërkohë që duhet të jetë e kundërta, duhet të bëjnë hetimet, të mbledhin provat dhe pastaj të drejtojnë gjykatës në raport me veprën, me rrezikshmërinë apo jo të personit dhe me gjithë ngarkesën në publik të kërkojnë një masë të përshtatshme me gjithë ato orientime që ka dhënë Gjykata Kushtetuese. Zoti Haxhia, pak kohë më parë kur ishte në një prej seancave gjyqësore, ju deklarua që klienti juaj ndodhej jashtë vendit duke nënshkruar një kontratë biznesi. Po. Si ka ardhur në Shqipëri? Ka ardhur në mënyrë ilegale? Po patjetër do ketë ardhur jo në mënyrë ilegale apo unë pretendoj dhe i shkoj gjithmonë rrugës ligjore që do ketë ardhur në atë rrugë që kaloj, në atë rrugë do të ketë ardhur. Për sa i përket seancës gjyqësore, kur pritet të mbahet? Na lajmërojnë, mund të bëhet pas nesër, se kështu janë ato afate që juve tashmë i dini.